Për shëndit një nga kuzhina në jeri, sot kam vendosur për gatit, gura bia të shpejta dhe shumë të shishme, krejt që ka në nevojitën janë, 2 vez, 1 gotë 200 ml me sheqer, 100 ml me qëmsht, 100 gram gjarëp të shkrijer ose margarin, 1 pluhur për pjekje, për ndryshe peciv edhe mil dhe risetat troshet, pra brumi. Bismillah, fillojna me për gatit janë. Morëm një inë të thellë, hedhëm 100 gram me gjallëp të shkrier, 2 vez, 1 gotë 200 ml me sheqer, i përzina me tel të dorës, shtojnë a qumë shtën e fto, 100 ml, e kemi përzi i përversit, ta shtojna një pluhu për pjekje për ndryshe pra pecil, e përzina prap me tel të dorës, purën e gjëna me unëzaj pra në temperaturë 180 gradë që tjetë pura e unëzajhoj. Ta shti fillojna duke e shtu edhe milën. Por e përzina milin me lugë, edhe mandej e përzina me dorë. Brumin nuk e bojnë edhe shumë trash, e shef një pra në veda, jo me qenë edhe brumi trash, por si kurse në veda përzina. E kemi nxesh brumin, edhe brumi duket kështu. Pra nxitet për duarve, por është taman. Ta shë morën tëpsin e lyna me vaj, e lyna tëpsin pra me vaj. I lyna duart vashtu prej tëpsis, edhe me njëherë i ndojna edhe grabijet. Duke i rrokullisur, kështu edhe duke avullon format. Qesim në tëpsi, të lyër me vaj. Me qajt knoqen, nuk është fjalla kërë thë me qaj, veç me qaj rusë që shënjë mësu, por edhe me qaj të frutave, qëfar dhe qaj që e pina, të kënoqin, ose për mëngjes, me një qaj. I kemi rëndit të gjitha kurabijat në tepsi, ta shë marrim telin e dorës, edhe në mes, ja vona, kështu nga do vija si që ka teli pra. Teli është të lyrë pak me vaj, që mos të ngjitet edhe brumi. Qithave, jo bojna këto vija. Furra është në zero pra, në temperaturë 180 gradë, edhe e fuksim tepsin në furën në zero. Edhe tepsin të ashti e shtina pra në furën në zero, në temperaturë 180 gradë, që të pjekin edhe pijat. Edhe tëpsin me gurabia e kemi hek prej furës, pra në temperaturë 180 grade kemi lanë më pjek për 25 minuta. Kështë duken edhe gurabia të përfuni, janë pjek shumir,
i mbuloni me një salvet edhe i leni pak me uftuf ose mundurit e nxeta me hunger, s'ka lidhje, bohen të buta pa mok, ja vlen t'i provoni shumë shpejta në përgatitje, po ashtu edhe shumë të shishme. Nëse i provoni lumshin duar të ju bëfshin mirë, faleminderit për përkrojnë që ma bëni, komentet e bukura, deri në recetën e radhës, ka kuzhina Nerit ju them, miru pofshin.